Ky serial mundësohet nga Mobile Dekor Liri Cosmonte Foods Melodia PX Kosova Job Ku sa pare në kanë bo një vakt sa përkthyes të gjuhës gjermane, ide nuk e kini, a? Kam pre pare, e. Do me thonë, ambasada gjermane qit kushte këta rrit çmimin. Ata qit kushte këta rrit çmimin. Kam pre pare! Përkthyes edhe zyre për bashkim familjar. Do me thonë, shqiptari, atje në Gjermani, ka pas qef me marrë grunë dhe fëmijën me veti, këta e bëjnë ja, duhet edhe 500 euro ekstra. Pse? Se anishi është shumë i vështirë, do të me krye edhe anishin. Mi thonë, o, muto, po as po t'vjen marre me lyp pare, a? Që interesant, çka me bu? Shumë e kena hekë me na si popull, be dreqi e ongt, shumë të vujtë jena diqysh. Po, shka mutin ka polaki edhe rumuni ma shumë se na? Shka kanë ata, hajt? Kurgjo s'kanë hiq. Be nonën e shkive. E profesioni? Unë shkruj poezi. Ja, nuk di ta çka shkruan, thash profesioni. Shkruj poezi, do me thonë poeta. Më fal, a ki personale diçka me mua çka? Jo, more veç jam poete, mirrna me poezi. Po, kur thot dikush profesioni, kallzo çfarë profesioni ki, se poezi shkruan gjithkushi. Qysh po menon gjithkushi? Po, po de, shkon njeri në punë, nuk i rrihet zyre, shkruan poezi. Del ndërtimtari në pauzë, nuk është në e merr një fletore shkruan poezi. Ani me bu me ra pak shi, edhe me të pas po renët, po e një libër me poezi ta mush. Interesant koke pse pe lidh qëta me shi. Se kështu shiu të inspiron. A shiu qull bon, këtë loq. Ti a ke shkru najherë poezi? Una, po, shkruj poezi, unë shkruj poezi edhe i lën gjysë. Dhe me që kjo bota jeme, dhe në gjysë në dashit me kuptu, kupton e mos dashit ditën e mirë. Një me a. Hajgare më po bëj. Po mu ko poezia qaq e mirë, nuk ish hek dorë Kadareja pi poezisë. Po le par zotin se secili njeri ka nisë me shkru poezi. Ka puqin shtremt për poezi. Hajde mare. Nejse, oferta për punë a kene? Po kemi oferta për punë. E, çfarë oferte ki qef? A muj me zgjedh a po më propozoni ju naj sen? Jo, na mujna edhe me të propozu, ti mundesh me zgjedh, po a bohet a s'bohet, nuk o puna jone të na mo aty. Unë po du me shku në Paris edhe me gjetë një punë që më përshtatet mu. Pse në Paris? Po dush me shku në Kullë t'Eiffel, aty me shkru poezi për fundi, a? A je tu bo hajgare me mua? Jo, hajgare s'po bëj, po pak po të nguci. Nejse, çfarë dëshire ki, çfarë pune ki qef me bo ti për shembull? Unë muj çka do, veç punë t'ronë, fizikisht jo. Super. Që ta gjeta një punë, jo fizike ronë. Po nejse edhe kjo, se kjo po thot me shkru romane. Ama ti shkrush poezi, s'mundesh me punu ma po. Ti po në hajgare me mu po këtë bo. Pash aty jo. Nejse, pak po. E asi, çfarë dëshire tjetër ki qef me punu? Kallzom, nimo ma pak. Unë çka do muj me punu, veç fizikisht jo. Okej, mirë shumë, super, që ta gjeta një vend punës, po thot në në muze. A dush me punu në muze? Qa me bo aty në muze? Me rujt muzeun, si rojtare, edhe po thot, nëse vjen ai pastruse me pës pës mi fshi plunat, ti mos me lon, se ato piktura qat plunin e kanë shumë rëndësi. Bane, kjo në Paris koka? Po, në Paris. Koka edhe një punë tjetër në Belgjikë, a dush me punu në Belgjikë? Çfarë pune? Me semafora, nëse shkun në dritat e kuqe e portokallta mi ndrru. Ja, fole më shumë që ajo në Paris ma mirë ke. Po, po, qashtu është në Paris, se një me ato nuk shkundën shpesh, ato shkundën rrallë. Po, s'bon për ty se ti ke me nejt tanë ditën me shtrapsigera në dorë. Edhe ju artistat nuk e keni dorë lehtë pi artit juj, keni qef dhe me kna poezina. Nejse, nejse. Kur muna me ja nis punës Paris? Pi t'honës. Bileta ki, a me ta rezervu na biletën? Ban. Super. Mirë shumë që po ta kryjmë edhe biletën, a? Më fal, e kom edhe një kërkesë. E kom një kolege këtu në punë, pëlqen shumë kosovare, Kosi i thojnë shkurt. A ki nefar poezie ti që me mujt me ja thonë me bo për veti ato? Po, kom sa dush. E me a? Merri qëto, ilaç është. Ilaç, a? Sa herë n'ditë me ja thonë? Sa herë dush ti. Super, faleminderit shumë. Poezi me dy rreshta. U kry, kry me ki. Faleminderit. Kurgjo hiq. Shi. A, vendosa sot me dol me ecë, se pa t'ja qi nonën të në ditën, 24 shtatë kerr mu ka bo trupi si karrikë e kerrit. Si që t'jom dol në trotuar, po, një këmbi i madh, natë u shpraz madh, aty s'kisha ka m'ja mësye. T'ja nisi me ecë që është trotuarit, aty ecë si kun ka qenë. Po, lë, çka jam me problem, para më ne me dol me bicikëll rrugëve. He, pa ty me nuk të shohin hiç, qështu unë nja dy i kum shkel vet, sa da dit ata hala shkepojnë. Po mirë, s'më kanë lajmëru, na marrë vesh me ta. Shqiptari, kur të hyp, mas valloni, ai mo nuk o njeri. Ai është fluturoke. Tani, po dojna me qësi kulture, me hi në Evropë. Je, le, çka jem në Evropë, nuk hijet shtë. Tere, kryetari i kantonit në Gjermani, shkon, le, çka jem, tri vjet gjatë mandatit në zyre, me autobus. A, e, vetë këta tënd, sot ditë shkojnë me autobus. Që atë tri ditë e para, masa neve që një të bo, je po se që po ti peshe se je po na vyn xhipi i zi. Eh, o, veç edhe najt ditë, se pa ja nis mi lyp votat, unë e për veti, tyben e la. Edhe ato, je tri ditë në autobus, po asnjë ditë, drejt e në xhip, mos e rrajm veten! Alpiniste, a? Po. E me çka mahet alpinizmi? Me mal. Jo, po menoj kështu, a është ma tepër si punë, si sport, për shembull si tenisi që është. Alpinizmi është hobi, po mandej e shndrrojmë punë. Për shembull? Për shembull, ne jena një grup edhe dojmë me shku në Turki, me një mal të madh, bohemi disa veta, edhe njerëz që janë me përvojë, aplikojnë vijnë me neve. Edhe ju e shndrroni këtë në punë, veç pse ty t'u ka tek me thonë puna, po? Po, mu më teket se s'kam kohë për tjera sene. E me dashtë me ardhur me juve a merrni me veti? Po, a je merr me këtë punë ma herët? Po, kur kom dalë piknik për shembull me shpisë që aty, një qebe, një skarë do qebapa. Na të marrëm veç deri në Gërmi ty. Një dy muj çdo ditë e mas dy muje tu e kallzu veten tu i rrit sfidat. Shumë bre m'doket sport i shtrejt alpinizmi, si ajo çika që u ngjit në shalë Bajgorës aty përpjetë, a di që pike borë. Po mendon kjo çika që shkon Mount Everest? Po de, po si në Pashtrik, si qatje në Mount Everest, njëjtë ai mal është ky m'u ngjit. Jo, s'o njëjtë, atje s'munet gjithkushi, a këtu te na ngjitesh me Jadranka. E për çka po aplikon? Tri bileta për mu edhe dy koleget mia dojna me shku në Itali, në një mal është si vullkan aktiv. Veç pak a s'ke ardhë me apliku për punë, po je tu dashtë me udhtu. Trus more te shpia aty nimoj familjes tonde le malin. Urdhno. Çka urdhno? Që e shkon atje në mal, hajde po shkojshe me shoqet e tua. Del Arusha çka bën e lun dektin a? Më fal, a ke nervoz diçka? Po, jam nervoz edhe ti m'bone alo ma shumë që tash. Okej, ditën e mirë. Më fal, më fal. Më fal se jam diçka tepër nervoz. A vazhdojmë të lutem? E vrejta. Hajde me neve në mal e sheh qysh qetësohesh. Hjek krejt toksinat prej trupit. Ë? Ja, tutna shumë prej gjarpnave, s'muj në mal. Edhe unë tutna po dal, për një gjarpën me nalë malin a? E çka po thu me shku not për shembull? Jo ty be noti s'bën, shumë larg prej malit është. Mhm, mhm. E me pikturu? A ka bileta që ty për datat 15 deri 20 fal? O, bileta unë ty gjej sa dush, po qe unë po t'i gjej biletat. Po po shkon ti në mal. Me ato shoqet e tua, si ju vetë keni dash me shku, s'ju ka që kërkush me zor. Edhe po ju del juve Arusha pik natës, edhe ju po bërtitni Hilfe, Hilfe, Hilfe. Edhe Arusha veç ju këqyr. As mos meno që t'i kthej biletat. Unë t'i dërgoj online. Po po, unë online t'i dërgoj patjetër. Shumë stres paske. A don llokum t'lirit? Na ka ra sheqeri shumë. U bo tip ka më më thonë mu, paske shumë stres, ki nevoj me ngjitë malin. Se s'pe di unë rëndësinë e malit, po unë, ma shumë ja di rëndësinë punës. Tash, ti kur i thu vetës, stres punë, stres punë, normal që qaty e ngul. Ven si me thonë, hej, a din qka, rezervoma një bilet për New York, ose për Paris. Ai thot, gjimi do bileta për me ngjitë malin. Mu, mu më pëlqen për shembull ma tepër asfalti, më pëlqen me dalë në xhade. I ki njerëz të fshatit që kanë qef me shku në qytet, se dojnë pak me dalë. Ose këta të qytetit që kanë qef me shku në fshat se i pëlqen periferia, qetësia, ma pak njerëz. E unë, hi te këta të partë. Jam e xhadës, e katrahurës. Pëlqen me ngu muzikë të viteve 70-ta, Sinanin, Genta, Mirsa, Adelina. Uh! Punë e madhe që s'jemi një, punë e madhe që s'jemi më bashk, punë e madhe që ne u ndam, se i do që një tjetër, punë e madhe që ma Edhe ajo ja bëki, nali mos se të mës, kjo tjetra, shut the fuck up bitch, si në filma. Por një meme që të anglisht dhe me na lujt, dy fjalë shqip, tri fjalë anglisht. A këni e rrethinës Pejës, kështë që unë s'po di mirë shqip. Kush e rrethinës Pejës? Jo be kështu në përgjithësi po foli. Kush në përgjithësi lej fare ti se diçka po do me thonë. O ti kosovare, unë po thom përgjithësi po foli. Një me, po të stresin puna u lodhe i qysh kalove sot? Sot, nervat më kanë shkatru, shumë jom lodhë, edhe erdh njona, po du me shku në mal, thojke diçka. Qysh në mal? Po dhe në një farë mali me ngjit, thojke po du. Ani? Ani edhe... A e rezervove ti biletën? A di çka u dash mi bo? U dash mi thonë po që me njëherë dhe mi ja do një bilet për Ksamil, me që një javë dhe i Shqipni. Edhe se kish marrë vesh, a ish knaqë në deti. Mirë e kjetë, s'më ka shku në men. Qysh më s'ka shku në men? Ma ma mos bëne e gare, u dash, u dash me më kallzu ka se vare, u dash me diskutu, me fol. Po jeni o plluma, a jeni mirë qysh jeni? Që mirë, që ku jeti, a i mirë? A vaj, vas një gjetë një vend që të me ra klloq. A dush një espresso? Ja, ja, sot, ja. A dush që të lë Ja, bre mirë, s'po du e. A dush vit puthim faqe? Po, bre mase, s'po du kurgja mirë jam. E çka mutin e të dash tani? Po çka e të dash që sa është të lut djali, hajde më fal. Po te? A, çka një qortë ju si qenë të tërbuar, ka dalë. Veç që morë shtu me nejtë me bo muhabet me juve. A, me bo në muhabet me ty, me të qelë, na? Të në më na njekti neve thupër, se s'be dim na. Ja, bre mirë, ja, i qëre, zine që nuk jem shefi, veç shok, i morë me bo muhabet shti. Shok? Për një me a? Po, po të birë, fol shlirë qa Tuli kone çfarë rasti po kena në punë o shef. Hajde. Tuli çfarë rasti, Ha. a vjen njëri për peshkim, a Po. vjen bilet për mal, a vjen njëri thot fal a keni nit ne? Si, Se si. na na kush thot a keni kësi poçit madh? A na të mos ja fut kërkujt hiç o shef, edhe pse m'ja fut ma në atë ftoft akull. Hajde marr. Boll mo, nalo, shale. Se bot po këto shok e kemi, nuk hym pauza, nuk o shef tash. Ja, ja, le, le, le të fol shlirë, le të fol, se unë këto një. Po, për ty se kom ditë që jesh si farmute. Tu rajt është të shë, ti nëse do këshyri edhe kamerat edhe shë sa mirë i trajtojnë ana klientat. Po kamera be, ku kamera? Ja, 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 s'mundet këmi kështu kamera se kjo në pauzë, shefi ka drejt me një kamera, veç ai ka qasje. O, kom i hiq ato kamera, kom i këshyr, edhe juve, o, toka ju lshoft. Dje, ka ardhë një klient, tepër i bukur, do sy të kaft, o shumë ka pëlqy. Ja kom marrë edhe numrin. Po një me a? Po, kom e dalë me to. Po, mandej, a di naj klienti tjetër që u konë? Po. Po, da. Tuli çfarë rasti po na vjen edhe neve interesant. Shumë interesant. Qifti shtin e punëtorëve të mi, o këta me mujt lojnë qëll. Po, shkuat bre mu, trem klienti, ashtu si me konë miza e kolit. Po nuk o ben rregull, po këtë biznes e kum nxjerr me qëto durët e mia, jem djersit e kum largue, jem largue prej familjes tem, kum harxhu kohë, këta shkojnë, ving, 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 ta bojnë mut. Po ja be Lushka, nuk është rregull kështu, nuk është rregull. E, ma si të më si nuk po qështu? Au, o midhja, o qështu kur po nxena, hej, s'po, s'po jam mirë. Veç pak, ha, o, erdha në veti. Që që po tham? Mas lufte, pa ta punu në kamarier me një farë vene që atje te Reka, edhe na shkëshëm kamarierat me gjetë punë, sezon të verës se vishin ato qikat pe Zvicre, e këshër shumë u begenisë dhe me shku me dol jashtë zezën. Mus ma deshti, po nejse, se me rëndësi. Në fund, kur e dërzëshëm pazorin, vike gozda, vike vesh pak, vesh e të, ama komën, rraf na kapke për komën, na shkum ke, ta, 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 na beshin timat për tëke dhe e deke qimi nonë si, E, ja, i, i hina të zezën. Ka, e, po, çfarë i hina të zezën? E lajshëm njerin qël. Po le mos e më bodoll. Ua vesh dita ditës. Se unë e pa hin Kosova Job e me t'i gjetë punëtor, kur nuk e lo. Veç pak. Ha? Çka bo? Ka rope skelev? Më, aj, po ju thësha në një kaciga drejt që e hongt. Ankom. Po, a dhe po, fry ngoj. O, jo ngoj, ngoj. O, o, më hong, o, ngoj. Për ku? Ku do në Evropë, vlla, çka? Veç me ika? Se qaq mo, s'po rrijet, tuli çfarë rrene, badihava, s'po moj bre me këto njerëz mo. Fort ko që dëshpërua, e pse kallzom? Pse fulliranta jemi shumë. Po, ja, ja, mos u kut, mos na shti këtë me një thes. Mos na shti këtë me një thes. Kallzom çka ka ndodhur. O nga më burr, se s'pe thon prej qefit. Po, e çka të ka ndodhur ty? Kallzo, a mund të më kallzu? Me të kallzu drejt, një me jom dëshpru shumë. Po s'po du me shku me jetu atje, po du një bilet me shku me këqyr një kerr të mirë në Zvicër. A, po qështu kallzo ti? Eh, qekjo është arsyeja? Do me thonë për kerr je dëshpru që ka shumë, a? Po e po dalë ja? Po sa let bre, njëherë thojsha, veç t'i bëj paret, çfarë do kerri ko me blej, tash paret i bona, kerr të mirë s'un po gjaj. E vërtet është problem, është kur i ki paret o problem. Po çfarë po ki qef ti, a dush Lambo Urus? Jo. Ë, Porsche Macan? Me rëndësi o me kon kerr familjar, mu rahatu njëherë. E vërtet është, kur i ki paret është pak ma problem me ble. Po e kom një shok punon Carvago.com. Edhe? Qysh edhe. Carvago.com është ë, një platformë online ku mundesh me i me zgjedh kerret më të mira në botë. Brendet më të mira në botë vinë mrena 20 dite, qysh i dunja te shtëpia veç bën zelja e derës. Ting tong. Ja, qëta s'pe kuptoj, unë kom ardhë për biletë këtu. Qe, ngom. Carvago.com është një faqe online ku ti mundesh me i me zgjedh kerrin e ëndrrave tua. Miliona kerre ki aty, veç e porositish, ata për 20 ditë ta bin kerrin te shtëpia. Një me a? Po, more, doganë, homologi, maksiz, transport, deri në regjistrim ta bin. Do me thonë ti, veç që ty nejt te shpia edhe të vjen kerri. Edhe plus banka ta financon 100%, aprovimin mrena ditës e ki. E deri qëtu na si shtet kemi mrri a? Si shtet nuk e di, a si Gjirafa Karvago po, shumë e vërtetë, ata kanë hec shumë. Ti kokë për bakshish bre djalë. Se ki idenë sa stresin ma ke hek. Për një me, jo, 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 nuk ka nevojë. Bakshishin, kur ta marrish kerrin, qatëherë ma japish. O ma mirë tash se kur ta marr kerrin s'um sheh mo. Nga mu. Ani ngom, a ta bojmë qështu, maje këtë bakshishin ti, kur vish me kerr të ri, a ma bojsh një xhiro se shumë kom qef. U kry, po shkoj pra në shpi edhe pe zgjidh vetë kerrin. Po, faleminderit shumë, respekt. Faleminderit. Ditën e mirë. Ditën e mirë. S'ka faj që u dëshpru njeri. Ku mos m'u dëshpru. Tan jetën ka mbledh njeri pare për me ble një kerr të mirë, edhe ma në fund e blen jo. Edhe kur ta blen kerrin e mirë, thot a di çka, t'ja boj vetes një pushim nja 4-5 ditë, shkoj në Sarandë. Niset për Sarandë, në qafë të Llogorasë ta çon pllaka me njaqit. More thot, ka dalë veç pak, a e kum ble me 120.000 të kalume, çka ka ndodhë? E merr kerrin e hyp shlep, shkon te servisi, kur shkon, ai thot, ja, ky ka 200.000. 200.000 veç rikthert! Çka ki me bo ngulesh? Po e kum ble ma me 120.000, qaty ja nis me kajt, borxh dhe. Po s'ki faj, s'ki çka me bo. Për qato hi njeri sigurt, carvago.com, që s'del qashtu e ndrrojsh, mrena dy javë ditë e ki drejt me marrë kerr tjetër. Plus me bankë. Binte shi natë, spërkatemi, spërkitemi. Ne... Pas ka lënë gjysë, si unë. Nështë të do të thonë para buke. Qysh jum konë te shpia tu nejt tu e përzi çojin, e një më vike një farë hushi, i vike era e mirë. Veç u ka bo zrrrr zilja, thash, ha? Ma lëshoi bateria bypassit? Jo, i shkon dera. Shko po të me motor dikush me të singruen zile derës pa thirrë në telefon? Thash, garant janë këta dëshmitorët e Jehovajt. Pe çeli atë birën, pe shoh, thash, s'kanë këmisha të bardha, kush o ky djalë me maicë? Pe çeli derën, ha, na jemi prej zyrës së regjistrimit popullsisë. Thash, o, ti djalë, bravo be, shumë mirë që je ardhë. E, thash, a ka bre mundësi me ardhë unë te zyra juve me regjistru atje se që tash jam pak nxonën e kom çojën e o kam vje si hashe, mos më pengue. Ha ja ja tha s'kena na zyre. Tha qysh be s'keni zyre, a keni ju dikun ku shkoni mu mbledh mi tubu dokumentat? Tha ja dha veç qëto. Merr boll mërzi, pak më dhinti midhja, po është në rregull, a? E tiranisi familjar rresh për një, pet mollit e të vëglit, e ty hi një ren, i regjistroj. Edhe, në rregull është, shkoj aj, a që pasha zotin që qa pje tham. Po tutna që rezultatet ma mirë mos me mos me i publikue hiç! Se çka me të met ty që s'kan met, hajde që me të met, çka me të met 700.000 vet! Se krejt kanë shku për Evropë! Ha! Qështu po nini shoki jem i Prizrenin, tha, a, vallahi, tha unë u regjistrova si Turqeli dhe shoki jem u regjistru si Goran, a qysh be bir po regjistruar si Turqeli si Goran, a knej mbiemnin Goshe Krasniqi! Tha po tha si, po qyre sa të benefitet ma të mira. Po qysh be benefite po ti je shqiptar po s'po t'je more be se ec emociot. Ma mirë mos me sho se tani po thujnë shefi po shon shumë, kështu që pe moli veten. Ha? Qysh? Luga Bakerit? Një me ha? E, thuj atina që e ka prish, a di me llogarit. E, llogarit që për pata pata pa qi atë nonë, kur nuk e lo. Ah, vav, vav, Kosovar, fa ngjyret mirë bëj kaft. Kam të mia janë. Ua, po s'na çu kamerën pa hiri. Çka dreqini tu bo mas orarit punës mi dhez krejt alarmat? Që, po porositim kerr në carvago.com. Që që, kur të porosit njeri kerr, këtë me thonë që i paske bo kushtet. Gjithë. Ani, mirë, a je tu kqyrë për vete a për mu? Ja, për zyrën, në emër zyrës, po unë e maj, unë e përdori. Që, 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 që. Edhe, ka sa po kushtojnë, a qysha? Ja, kur gjo hiq me financim, banka po ta blon 100% për 7 vjetë. Që, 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 që. Edhe, çfarë je tu kqyrë me marrë? Po s'po di, ja BMW në pover, ja Audi RS6 paket. Po, çka je tu folë me pa lidhje, po, po këtu për zyre kështë naj pick-up, naj sena, diçka, na vynë me bojt naj malla. Qysh be kosovare pick-up, po thu me, qysh be kosovare thot, po shef, unë kështë be kosovare të folë të qëtash. Në me, po jo, po po shi që trullova të të kqyrë kerre, kejt. Ja, po jem trullova, e porosita komplet, veç kanë me na pru, u kry. Për me, a? Po, po. E, e, e bone për, porosin, a? Po, more, bona porosi, nuk kryve çka me na pru ata. Në komshi, unë e pe moj kerrin disa ditë, derisa ta zo Kosovaren, të na ta jap ty një 2-3 ditë. Çka pe mu? Mu 2-3 ditë, a? Po. Jo, jo, çka jam në 2-3 javë të mu, mos s'ka. Jo, 2-3 javë, ja shumë, 2-3 javë. Një javë ditë bolle ki. Ej, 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 çka jeni more tu fol, kanë more me marrë çka po folni pa lidhje? Kerr more kom? Ah, kjo më reka. Jo, moj. Jo, më Kosovare, unë ty për dy javë, jo, unë ty për gjithë, e jo, çka jam. Për gjithë? Ti Kosovaren për gjithë. E unë e çka po fitoj? Po ti, ti merre kerrin. Për një me, a? Për hajër. Hajde, vjen. Faleminderit. Hajde. Respekt. Prej pazari këto. Po s'di unë pse rri me juve se mas orarit. Bërë mas të, të këshirë çfarë ke se... Oj, Kosovare, mos u nxej se veç u marr. Çu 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 çu. Të ma që këne edhe unë po du me po, hec. Çka është të, të kafta? Të kaftat, jo, kom të Kosovarës, më ka bu kamera pa iri. Po e bje me kësi farë gjeste po zotin. Që, u, që, merr ma mu që të farë e Jeep R27 Audi. U kry. Nalt. U kry, e porosita. Puntatën e sontme do ta mbyllim me thënien S'lidhet kali për pe. Se s'pe dim na që kali e këput penin, penin ta këputi edhe unë, e ha krejt. Natën e mirë nga unë Arbana Osmanaj.